maestro e shikonte artmen e Luizit si moderator me një emision të tij. Gjatë një bisede me Kiarën dhe Hermionën, maestro u shpres Luizi është një figurë që i shkon shumë ekranit, pasi ka elokuencë dhe informacion për tema të ndryshme. Sipas tij, Top Channel do ta gjej mënyrën për t'i dhënë një emision Luizit. Mendimin e tij e mbështeti edhe Hermiona, por sipas maestros, e vetmja pengesë që Luizi të mos jetë në ekran është dëshira dhe vullneti për të marrë përsipër një emision. Me humor ai tha se nëse Luizi do të bëhet pjesë e televizionit, do të ketë xhelozi me Kiarën pasi janë në të njëjtën fushë.